Erdhëm prapë në fund. Po çka nëse o fundi për njime? Çka nëse qëkjo Ramazani i fundit për neve? A të kujtohet vitin e kalum mas Ramazanit kur thojshe që me lejen e Allahut këto e këto punë ko me i lon? Erdh tjetri e ti apet i njëjti. Çka nëse Allahu nuk të ka jep ymër deri vitin tjetër? Çka nëse qëto teravi që po i fal janë të fundit për ty? Çka nëse që kjo është hurma e fundit që ti e shijon? E çka kur të vjen meleku nuk mundesh me u kthy mu? S'ka mo namaz për ty. S'ka mo agjërim për ty. U mshel libri. Ah. Jena në fund, e mos koft fundi i adhurimit tonë ndaj Allahut. E le të përcjellë në këto kohë lutja, o Allah, ti je falës, e don faljen, andaj më fal mua.